Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Arber Hajdari në Romeo Veshaj nuk është një lojtar i fort. Arber Hajdari i ftuar në emisionin Wake Up foli për Big Brother People Vinja 3 dhe sigurisht nuk i kurseu mendimet e tij mbi banorët e shtëpisë së famshme. Ai u ndal tek Romeo duke thënë se nuk e shes si një lojtar të fort. Unë deri më tani nuk e kam parë që të jetë një personazh brenda shtëpisë që të hyjë tek lojtarët e fort, se çfarë do bëj ai nesër nuk e di, por sot nuk e shoh si lojtar të fort. Fansat e Romeos që e njohin Romeon për jetën që bën nga jashtë dhe për një personazh që ka hyrë brenda shtëpisë, ata do e duan Romeon si do i qoftë. Unë e njoh Romeon nga jashtë dhe mendoj që ai di të bëjë më shumë, di të bëjë më mirë se kaq. Mëtej, shtoj se Romeo di të marrë pjesë në diskutime dhe t'i çojë në fund. Mua nuk më pëlqen kur ai tërhiqet. Gjithashtu foli edhe për marrëdhënien e Hedit me Romeon, duke thënë që e kanë marrë shtruar marrëdhënien e tyre dhe se ka parë që Hedi ndihet mirë në krah të Romeos. Jepni mendimin tuaj, a mendoni dhe ju si Arbëri apo mendoni se Romeo është vërtet një konkurent i fort? Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.